mundësi për të bashkuar, feudalet shqiptar do të binin njëri pas tjetrit. Më i madhi i këtyre zotërve ishte Gjon Kastrioti, një eroj vërtet i kohës së tij. Familia Kastrioti ishte një familje e re fisnike, edhe jo pjesë botës shumë të vjetër të familjeve fisnike tradicionale shqiptare. Kastriotët ishin të sapo ngritur, edhe ka shumë mundësi që të kenë qenë shumë agresiv. Ata pushtuan territore që u përkisnin familjeve të tjera. Kastriotët zbritën nga malet, nga periferia e arealit mesjetar shqiptar, edhe çan përmes drejdetit. Ky ishte edhe hapi më i rëndësishëm i ndërmarr nga babai i Skënderbeut. Pushtimi i një pjesë të bregdetit shqiptar dhe aksesi në tregun e Adriatikut. Gruaja e Gjonit, Vojsava, i lindi atij 4 djem dhe 5 vajza. Vajzat u martuan në familjet më të rëndësishme të Shqipërisë së Veriut. Historia do të mbante mend djalin e tij më të vogël, të lindur në vitin 1405 dhe të pagëzuar si Gjergj Kastrioti. Barleti tregon se fati i fëmijës u parashikua nga një ëndër që pa Vojsava. Disa thonë se gjatë mbetjes shtatzën, ajo ndëroi se do të lindte një dragua kaq të madhe të fuqishëm se ai do të mbulonte gjithë vendin. Koka e tij do të futej në territore turke dhe do t'i përpinte e do t'i shkatronte turqit me gojen e madhe, ndërsa bishti i tij do të lëviste në det drejt brigjeve të Krishtera e sidomos drejt kufijve të Venedikit. Vitet e para të jetës së Gjergj Kastriotit janë të mbështjella nga misteri. Baba i tij, Gjoni, u mund nga Murati i dytë dhe u detyrua të jepte sultanit 4 djem të peng, që sultani të siguroi për besnikrinë e tij si vasal. Do të thosha që faktet historike nuk e mbështesin idenë se Osmanët morën peng Gjergj Kastriotin dhe tre vëllezërit e tij. Sultani mori peng vetëm Gjergj Kastrioti Skënderbeun për të siguruar se Gjon Kastrioti nuk do të rebeloj kundër sultanit. Të rritur si musliman në shkollën e pajzve pran palatit sultanit, legjenda thoshte se tre prej djemve do të elmoheshin tradhëtisht. Provat nuk e mbështesin historinë e Barletit për pengmarrjen e Gjergj Kastriotit kur ishte i vogël. Në fakt, Sultan Murati II erdhi në pushtet në vitin 1421 dhe në atë kohë Skënderbeu ishte i rritur. Gjithashtu, përsa i përket çështjes së tre vëllezërve të helmuar, kemi prova se vëllezrit e tij jetuan deri në vitet 430-440. Ndaj për shumicën e historianëve, e këta dy element janë jo korrekt. Megjithatë, ne duhet ta dimë pse e bëri Barleti këtë. Barleti po shkruante për lexuesit europian që e kuptonin motivin e analogjisë me Mojsiun. Mojsiu u rrit në oborrin e faraonit, ndërsa Skënderbeu u rrit në pallatin e sultanit. E këtu kemi të bëjmë me konceptin e fundit të pafajsisë, Mojsiut si dhe historisë Krishtit apo vrasjes së djalit madh. Barleti njihte këto histori dhe i përfshin ato në libër, sepse ky ishte fillimi një historie të madhe epike. Ai do të na lërë të kuptojmë se ky njeri do të kryente vepra tepër të mëdha. I favorizuar nga sultani Gjergjit, më të riu të djemve, vetëm 9 vjeç, ju fal jeta e u konvertua në fenë muslimane. Ndrimi i fesë zakonisht sillte edhe ndrimin e emrit. Sultani i vuri djalit të vogël emrin Iskander. Ky ishte një pranim i lidhjes dhe etnisë së Gjergjit me Aleksandrin e Madh. Besoj se biografi i tij bën një lidhje të mendjes së Skënderbeut me Aleksandrin. Aleksandri ishte Maqedonas dhe në venat e tij rrithe gjak i lirë, sidomos nga ana e nënës së tij. Emri i saj ishte Olimpias, dhe për të djali ishte i saj edhe i Zeusit, pra pjesërisht i shenjtë. Kjo do të thotë se, nëse e shohim në këtë këndvështrim, Aleksandri i Madh nuk ishte Maqedonas, por i lirë. Falës gjuarësisë dhe forcës, Skënderbeu i ngjiti me shpejtësi rangjet në ushtrinë osmane. Skënderbeu nuk ka shku si fëmijë në Turqi. Ai shkoi atje kur ishte i rritur dhe me një personalitet shumë të formuar. Mua më marr mendje se ishin aftësitë dhe strategjia e Skënderbeut që u kopjuan nga turqit dhe jo anasjelltës. Kjo është një merit e Skënderbeut,
Do të thotë që ai solli një teknikë dhe strategji të tillë nga Europa në Azinë e Vogël, që për atë kohë është shumë e përparuar. Këto pikpamje duhen rivlerësuar dhe analizuar që Skënderbeu të zërë vendin që ai meriton. Pasi tregoi trimërinë e betejë, Gjergji u gradua oficer me gradën Sanxhakbej, apo komandanti 5000 kalorësve. Nga ai moment e tutje u thirë Iskanderbej, apo Zoti Aleksandër. Shqiptimi shqiptar dhe perëndimor e ndryshuan këtë emër në atë me të cilin ai do të njehej gjithmonë, Skënderbe. Në vitet 1430, errët e luftës po frynin prapë në malet e Shqipërisë. Ironik ishte fakti që kjo luftë ishte një reagim kundër riorganizimit osman. Sipas historianit Inalçik, ky fenomen tregonte një proces sistematik pushtimi me dy faza. Otomanët fillimisht tentuan të vendosin një farë kontrolli mbi shtetet fqinje. Pastaj i vendosnin drejt për drejt nën kontroll këto vende, duke eliminuar dinastitë vendase. Regjistrat zyrtar osman të quajtur defter regjistronin popullsinë dhe burimet ekonomike. Popullësia dhe fisnikët vendas i rezistuan kontrollit statistik të Shqipërisë nga osmanët. Prej këtij procesi, më shumë nga të gjithë humnin fisnikët me shumë toka. Kryengritja u prap shumë shpejt në territoret qendrore dhe veriore të Shqipërisë. Venediku nuk dëshironte të ndihmonte shqiptarët, pasi në vitin 1430 kishte firmosur një traktat paqeje me turqit. Madje Republika e Venedikut ishte e vendosur që kryengritja e fisnikëve shqiptarë të shtypej. Kryengritja u shtyp në vitin 1437 nga forcat e shumta osmane. Sipas Barletit, ashtu si Mojsiu dikur, Skënderbeu e dinte se sapo vuante populli i tij në robëri. Ai priti çastin e dur dhe në dukje i qëndroi besnik perandorisë osmane. Në vitin 1442, Gjon Kastrioti vdiq. Trashëgimia atrore e Skënderbeut ju dha një shqiptari renegat, Hasan Beut, qeveritari Krujës. Kjo pabesi nga në sultanit bëri që Skënderbeu të merte një vendim të rëndësishëm. Më rëndësishme është që në vitin 1423, dokumentat tregojnë se Skënderbeu kishte filluar të